Mirëmbrëma shikues të Radio Televizionit 21.000 se erdhët në Koqija Show. Faleminderit shumë publikut që sonte i kemi prezant, janë organizata e të rinjve Let's Do It Kosova me Gëtë Arbën, e falenderojmë shumë, dora të gjitë për juve. I falenderojmë edhe ata që mundësojnë realizimin e këtij emisioni, janë sponsorët tonë, është Uji Alpeve që vjen nga Bjeshtë e Koliqit, 1200 metra lartësi mbi detore. Faleminderit shumë Ujit Alpeve, me dorë të gjitë sigurisht. Është Aurora Group që bën shitjen dhe ndërtimin e banesave konkretisht këtu në Mitrovicë dhe rajon. Faleminderit shumë Aurora Groupit, dorë të gjitë edhe për to. Është M Technology, fabrika më moderne për përpunimin e gjomit në Leban dhe në Europë. Rustem Pasulli, dorë të gjitë edhe për to, sigurisht. Është voj për makinë Miller që vjen nga Anglia, nga Londra, 132 vjet eksperiencë. Faleminderit shumë vojt Miller, e sjell në Kosovë 4 stazë nga Ferizoj. Është mobilje Kolos Interior që ka rregulluar skenografinë tonë, që përshëndesim shumë edhe këto, dora të gjitë sigurisht. BSB Outlet që bën shitjen e patikave dhe pumave këtu në Prishtinë, konkretisht për ballë policisë së Republikës së Kosovës, dora të gjitë edhe për këto sigurisht. Edhe është Pika Shop, shitje online e patikave dhe kpucave në Instagram e gjeni. Faleminderit edhe për këto. Sonte e kemi një musafir interesant. Unë kisha çuajtur një pasuri këmbëtare. Arsyeja pse kisha çuajtur pasuri këmbëtare është se është shumë madhëtor. Është një njerëz i veçantë, shpesh herë unë e quaj edhe Ismail Qemali modern. Pse e quaj kështu? E merr në vesh vazhdim, është kryeparlamentari i kuvendit të Republikës së Maqedonisë Veriore, është zotri Talat Xhafir, me dorë të gjitë të mëdha. Mirë mama, më sinjë. Besoj po të përgjigj, Trigja. Faleminderit shumë që erdhe. Ishtë këndësit, jemi bashkë. Faleminderit. O lu ma kuj shipak. Faleminderit shumë që erdhe, kërë parlament të. Ishtë këndësit jemi me pranu ftesën me qenë bashkë me ju, me publikën e mrekullueshëm këtu dhe publikun që na përcjell për mes ekraneve të vendit të një. Dërgëgjitje për kërë parlament të. Quajta kështu Ismail Qemali modern. Ndashti të regojë arsyit pse. Edhe ka posë mjekër të borë si ti, ka qenë krye parlamentar edhe ka full gjuhë shqipe në parlament. Bi gjitha unë preferoj dhe mendoj që jam Talat Xhaferi, pa morë prasysh madhështin dhe krenarin komtare që kemi për Ismail Beq Qemalin, ashtu rëfysi për punën tonë, për jetën tonë dhe me përmërin tonë. Për mbi gjitha, Talat Xhaferi. Talat Xhaferi, bravo! Emri Talat, shumë interesant. Në shtatë karo me lexu libre në Sami Froshit, Dashuria Talatit me Fitnitën. Gjithsesi në të shkollat filore, të mes me tona që kemi mësu, mes tjere është edhe ajo është pjesë e lektirëve që kemi pasë. Dhe në karo me lexu. Pa tjetër. Se emri Talat, piroke, ka ta kthesh, piroke morë. Edhe prap me lexu Talat i bje. Ashtu e kanë shkrujt, edhe që e kanë... Po mirë, me emër nuk i probleme. Pse Xhaferi ki, diçka me Orban Xhaferin ju? Nuk kemi lismëri familjare, mbi emri Xhaferi në Maqedoninë, veçantin Pollok, Shkup, Kumanov, Kërçov, është i shpesht, kështu që rastisën të jemi të njëti mbi emër, por nuk kemi lismëri familjare. Dhe ma të s'keni lismëri. Po dormi minerë të gjua, zyrtarizimi soj. Po gjua është ajo që në ka bë dhe në ka ruajt si shqiptarë të jemi gjithë një. Gjua është ajo për cilën kemi investu mes tjera është gjithë veprimin politik në Maqedoninë e Veriut dhe përfundimisht vulloset me ligjin për përdorim të gjuhëve i cili është në fazën e implementimit praktik dhe nuk mendoj që me këte është kryje gjithë puna për faktin që faza më e rëndësishme e ligjit po fillon tani në implementimin praktik dhe përgjithshëm në formën që është parashef ligji, por nuk duhet me u përkufizu vetëm në atë përcaktim që është ligji, sepse të përdorurit e gjuhës është çështje e gjallë, e cilën në çdo moment ka hapësirë për të zgjeru, për të përmirësu, për të sendërtu, dhe çdo moment që nuk duhet kënaqemi me punët që kemi bë, por duhet të mendojmë dhe të veprojmë për punët që duhet bëjmë ende në të ardhmen. Bravo.
Një shumë për trimrin tonë, besoj që edhe figurat këmëtore të pëtë ishin gjallë të kishin lakmi për trimrin që ki, edhe vendosmërin. Njëra për tyve është edhe videa me Gruevski. Dhe në qështje përcaktimeve të qëllimeve të vendosura para vetes, qështje të vendimeve të marura në subjektin që përfaqësoj, dhe zdo mend që është karakteristik e kombit cili ti takoj. Dhe me thonë është shqiptor, dhe të kiti e sigurisht beretar. Gjua ruhet aty ku shkruhet, ka thonë Talat Xhaferi. Jo, se këmë thonë, unë e kanë thonë shumë para meje, edhe është fakt që gjithë shka ruhet aty ku evidentohet, ku shkruhet edhe ku evidentohet, arhivohet në kuptimin asaj që është rëshëgimia kulturore, komtare e jona, dhe me ndoj që kemi bëhe edhe institucionet e duhura për në aspekt shkencor dhe institucional të ruhet e gjithë kjo trashëgimi e jonë dhe zhvillohet edhe më tej, atë e kemi obligim para gjeneratave që pasojnë mas nesh, e kemi obligim për gjithë të atë plejat gjeneratave që kanë fliju gjithë shka edhe më të shenjë të mbile jetën, dhe në këtë moment respektive çanë për gjithë ata. Dhe kjo është një gjësie për gjithësis që gjithë shka me bë, për atë që ka është ardhëmëria jonë, e gjeneratave të reja që pasojnë mbas nesh, por duke mos harruar atë që kemi kaluar në historinë tonë, sepse të harruarit e historisë, të harruarit e të kaluarës, është rrezik për të na u përsërit. Kështu që nuk guxojmë me harru, duhet me pas mbëmendje të thjellët, por për të ardhmen e ndritur tonë. Përdojmë i prapë të gjua Shqipe dhe zyrtarëzimi soj. Inaugurimi i presidentit Pendarovski ishte i gjithi në gjua Shqipe, apo? Se onë? Regullat ligjore ashtu e parashohin. Kështu që unë kam shfrytëzuar drejt ligjore që parashef ligji për përdorim gjuve, që seancat plenare, puna e parlamentit të udheqet, dhe me thamë në gjua Shqipe, dhe zdo mend që unë kam shfrytëzuar drejt dhe ajo është punë që është vullos me ligjin dhe normal që e kam zhvillu të gjithën në gjuhën Shqipe, gjë që edhe presidenti i ri tani më ka vënë në funksion implementimin e përdorimit gjuhës edhe në institucionin kryetar shteti, për dallim prej ish kryetarit i cili refuzonte të zbaton normat e ligjit për përdorim gjuhëve, zaten për një vit që e pritëm, a edhe nuk dekretoj ligjin fjalë, kështu që ishte e qartë që ai nuk ka gatishmëri dhe guxim që një rregull të re, një realitet të ri ta zbaton në jetën e përditshme në Republikën e Maqedonisë Veriut. Kështu që nga inaugurimi e skëndemi këto ditë, veç kryetari i ri i shtetit, po i zbaton normat ligjore të asaj që sankcionon ligji për prodhim gjuhëve. Përndryshe publik i dashur, kryeparlamentari është me profesion ushtarak. Profesion bazë ushtarak, kam mbaru gjitha shkollat ushtarake që kanë egzistu. Paralel me te kam specializu dhe magjistru në Fakultetin Filozofit në Shkup, në Institutin për Mbrojtje, dhe aktualisht dhe me thë jam magjistri mbrojtjes, por me pun aktualisht deputet dhe kryetar parlamenti. Kryetar parlamenti? Me pun. Ishe marak edhe në kuzhin, po dolmi pak në tema në relaxi. Po gjithsesi se nga përvojat jetësore që këm kalu, nuk mungon edhe nga dëshmëria, po mundësia që ko pas kohet kyqen edhe në kuzhin, pëse jo. Po që janë bunë që janë marak në turte? Po jo gjithë torte, në veçanti gjitha lojët e gjellëve mundemi me pregadit, ajo është edhe çështje e pregaditjes profesionale të së kaluarës, ku si e prorë, si ushtarak, më të kemi pas aftësimet veçante edhe në fushën e gatimit, për të mund të mbjetohet në situatë kur kanë pas nevoj për të mendu edhe për atë situatë. Për shambull, a është ma letë me qminu një fush be mina, me qitë një flinë? Po për mu letë është edhe njëna dhe tjetër për faktin që e njo edhe njëra dhe tjetër. Cilën e kështë zhjithë ma këllaj? Të dijat. Edhe flinë spritanë? Edhe flinë, pa. Zhe kollësh? Pa flinë nuk dalin në minat. Jo, abra. Ushtarak thohë me profesion. Ma e letë lufta në front, a lufta për karrik?
Tash është çështje e qasjes. Unë nuk besoj që kemi bërë luftë për karike. Se cila luftë i ka veçoritë vetë. Sdo mend që lufta në front i ka edhe metodat e përshkruame, i ka edhe distancën e vetë. Lufta në politikë është tjetër lloj, ka tjera metoda dhe sdo mend që do përkushtimin e njëjtë si kur që është dhe lufta në front. Por me mjete normal, paqësore, me mjete tjetër. Cëla ma e fështirë, shkurt me thonë? Për vështirë nuk ka qëka është më pak e vështirë dhe më shumë e vështirë. Se cilja punë ka vështirësit e vetë dhe ka lehtësit e vetë. Për përkushtime është aje që përcakton lehtësit në një vështirësit të caktume. Kështu që qasja është që nuk ka punë të vështirë, po që se ka përkushtim për ta kryja punë. Edhe ju Gustivari falni kërë parlamentarë si të tuva, gjithë baune e kësi. Po jo bashkë. Ja ka fajt, ha? Jo bashkë, ne jemi më rahat nga... Zagjari, kacoja. Ne kemi tjera tipare këshu që nuk janë për publik, për nga të shamet jemi pak ma ndryshë. Bravo! Jemi pak ma ndryshë nga Fetova, këshu që po logot nuk i mungojnë të sene. Mirë, të më do ka qajnë me ti njëjtë. Me gjitha tojnë i shqiptarëse. Normal, shqiptar... Po të me thonë, ku ka shqiptarë, nuk mungujnë dhe ato që i përmene. Që është që në përcjelin për generata, kështu që janë tre shikimi e jona, sa do që është e pa arsyshme edhe pa duhur, por është diçka që në përcjel dhe është një veçori që në bënë edhe t'jemi shqiptarë, për ndryshe... Thojnë që shob veni, bëmët ku veni. Jo, e përpëni ku veni, që shob veni? Po e bëjmë ku vendin që është vendi për faktin që duhet me u dakordu me specifikat që i kemi dhe nëse i referojnë i detyres konkretisht si ku vend, zdo men që duhet me bë ku vendi si kur që e kemi vendin dhe u mendoj që arrim për me i përfshi gjithë aspektet e asaj që ka është të kuvenduarit edhe në ku vend për edhe jashtë ku vendit për faktin që duhet me bë atë që duhet me bë, mënyrën si që është e parapame me bë, pa mos ofenduar askend, pa mos cenuar drejten e askujt, duke respektu gjithë qka që në rethon në kontekst të përfitimit të asaj qka është nevoja, kërkesa dhe e drejta jonë. Dhe me thënë, nuk mundesh me tjeni respektu nëse nuk respektuar tjetrin, ato janë parime bazë të asaj që ka nënkupton vlera e përgjithshme njerëzore për të tjeni respektu, më duhet me respektu anë asjeltës. Dhe me ndoj që ne si shqiptarë në Maqedoninë e Veriut arrim të bëjmë këtë veprim, duke i ruajt edhe veçoritë tona që na përcaktojnë të jemi ata që jemi në vendin tonë. Po është diku në një seans të kuvendit në Maltezi? Kishë posë tensionime? Po, gjithse si që sekretari parlamentin në procesin e ratifikimit të protokollit për antarësim plotfuqishëm të Republikës Maqedonisë Veriut në NATO, para se të fillon procedura, unë pa të bërë një takim përgjithshëm me ambasadorët e vendeve antare të NATO së të akreditum në Republikën Maqedonisë Veriut, me arsyetimin që do të ishte arsyeshme për gjitha të punë që kemi bë, për të mbajt dinamikën e asaj që ka është arritja e marveshjes me Greqinë dhe hapja rrugës të onë drejtë NATO-s, të kulminoj me prezencën time si kryetar parlamenti në seancat parlamentare të vendeve antare të NATO-s, jo në gjithat me gjdo kusht, por spaku në rajon, me qenë prezent, që mund të vulloset akti i ratifikimit të marveshjes, gjithësisht të protokollit. Sdo men që mes tjera është, në me thënë, këmë tjene edhe në parlament Malit Zi, ku opozita, gjithësisht ku isha i paralajmërum nga kolegu im Brajovici, që opozita Malazezëse po pregadit situatë të tensionum, apo reagim të tensionum kundrejt prezencës të ime atje. Unë e sigurova kolegun që së prish punë e punë, se nuk është era e parë që dë balafaqohen me një situatë të tilë të tensionume në parlament, zaten 2017 e kalumë, 27 prillin dhe
para prakisht, do më tha gjithë situatën, kështu që mu nuk më bënte përshtypje ajo se si dhe të reagon opozita atje, për faktin që qëllimi ishte të votohet protokolli dhe të miratohet verifikimi i protokollit nga Parlamenti i Malit Zi. Reagimi i deputetve të opozitës, në fakt përkatësi serbe që ishte në prezent, ishte i drejtum kundrejt meje për prezencen, por me ignorancën, dhe me thëmë me atë sjellje ti me kështu tëftoft, po i ignoroja veprimin e tyre për faktin që qëllimi im ishte tjetër e jo të merren me to. Në fund të fundit ata dolën humbës, protokolli u ratifiku, ne kemi shënuë edhe një hap për para për afrimit për antarësim në NATO dhe me këte përmbyllë në të procese. Në parlamente është normale të mendohet edhe për situatat tila, se nuk janë veç parlamente tonë ato që balafaqohen me një akt tilë të themit të dhunës. Ka parlamente ku dhuna është shumë më theksume edhe në kontekst të mjeteve dhe pasojave fizike të asaj që ka është dhuna. Dhe nuk ndjemi shqetësum për ashtu situatës për faktin që nga përvojat para prake, nga përgatitjet psikologjike para prake, jam i përgatitur për të menaxhu me tensionet, me situatë konfliktuose, dhe për atë arsye dhe më thënë gjemi i rehatshëm në ashtu situatës, se ndoshta bile edhe më mirë funkcionojmë kër janë situatët e tensionume, se sa kur është situatë relaksume, sa të rezikojmë të jemi të lirë dhe diçka të na kalon pa e hetu se mund të kalojnë sende, kështu që tensionimi në bënë më të kujdeshëm që të kemi situatën gjithë para vetës dhe të mundemi të menagjojnë me situatën dhe me veprime tonë. Besoj për ju pëlqejë, Bubli. Po të dhëmi prapë të tema Reloksit. Thamë ma herë që u shtarak, dhe më dhëmë malet është meron mina, meron dëshni. Është për cilit kam për e shihë, nishtë është... Cilit dush? Pedaj që bjen dashni i karan minas, është veshë i varë një cilë mi i karan. A është kundrë komisoris, apo kundrë tankseve, kështë që... Do me thonë dhe minë dhe dashëri është i varë në minë. E pashtë është, to janë qështje për cilat këndë vështrimi, dhe me faqasja... Qishbe me qpinu, dashëri? E, pashtë është me respektu. Me respektu? Po, me pas respekt ndërsjelë. Qaj i ndërsjellë për aktivitetet, për punët, për angazhimet, për obligimet, ndamja e përgjegjësive, dhe me thëtë gjithë shka është që e bënë që edhe dashuria tjetë, ajo që është në esencë dhe që i parafron njërzit, se nuk është vetëm akt fizik që dikush duhet me përjetu, po është akt i cili pregadit jetën për bashkëtesë, për bashkëveprim, për bashkëkrijim, sepse bota nuk është e kriju me për që është individuale, është një konglomerat i raporteve mes njerëzive, përfshije dhe ati që ka është edhe dashuria mes njerëzive. Je taku me shumë lider, botërur, po thuj se të gjithë, por që kam poni për shtipi e që taku dhe me Kitara Grabarovic, apo? Presidentën e Kroacisë. Po, gjithsesi, presidentja e Kroacisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut para praktisht ka qenë kohën kër kam qenë Ministër i Mbrojtjes si zëvendës sekretare e NATO-s për komunikim me publikun dhe në cilësin e komunikimit, dhe me tha, institucional Ministri i Mbrojtjes NATO, ajo ka qëndru për disa ditë, dhe me tha, në Republikën e Maqedonisë në përkujdesje time si Ministër i Mbrojtjes dhe gjithsesi se ka qëndru në Republikën e Maqedonisë së Veriut si kryetare e shtetit kroat, dhe këto janë takimet që i kemi pas në Suazat asaj që ka është komunikimi ndër institucional. Si kryetare e shtetit, mi taku në kohën kur unë jam dhe kryetare parlamentik, kështu që në gjitha nivellet është komunikimi ndër institucional, përfshije dhe komunikimi në institucionet tjera që kemi në veçanti kur veç përmendet Kroacia, por edhe me gjithë vendet e rajonit dhe më gjërë. Qëka është puna soj, se këta tunë ku për takuën me ta përharrojnë edhe bisedimit edhe dialogën përharrojnë? Êshtë ashtë është qështje qasjes në atë që ka nën kupton komunikimi, natyra nëna natyre ka falet me bukurin e vetë, që si gjdo qenje njërzore që është njërzore e bukur dhe ka përcaktimin e bukuris, zdo men që nuk i mungon kryetares Kroacis aj element, për mbi gjithë është aje që e bën burresh, që ka e bën bushtetëse, edhe duke qenë
shfremër që menaxhon me institucionin që ja kanë besuar qytetarët dhe mendoj që është në nivel të detyrës. Këta po harrojnë faktikisht me po shtash ndoshta ka edhe prej atyre që kur peshojnë harrojnë... ato pe harrojnë dialogun Kosovë Serbi. Po besoj që Kosovë Kroaci nuk kanë çka bëjnë dialog për çështje të tjera. Jo, kuptimin pe harrojnë aty pelon. Jo, nuk besoj që harrojnë dialogun Kosovë Serbi, nuk besoj që harrojnë. Dhe është mirë që janë në nivel të mirë apo ndërgjegjes për atë punë që janë koshient për nevojën për të qenë në konstelacion të raporteve që janë dhe s'do mend që gjithë ne duhet në angazhua të raporte me u balansu, me u te i kalu, por me u te i kalu në interes të asaj që ka është shteti, që ka janë qytetarët e spari Republikës Kosovës, më sëndej s'do mend që pjesë të interesit e kanë edhe qytetarët e Serbisë, por mbi gjitha mbi bazën e reciprocitetit dhe barazisë për komunikim. Jo, mirë keni se ju, po më nën shkollë politikanët keni vardorin. Keni ku milion gjinohet, por këta tu nuk kanë lëm Prishtinë. Po shkojnë deri në Nibër, s'ka problem. Ose zgresin deri në Lepenc, aty. Nibër do të guxojnë me shkolla? Kënë urës. Pse zguxojnë vëlla? Po në dekë në urës, Republikën e Kosovës. Se te ura është janë dë... Në Republikën e Kosovës është, s'ka pse mos me guxoj. Bravo. Sigurisht, është ura, është ura. Po doni pak te tema jonë. Pro korrigjimit kufive apo kundër korrigjimit? Po është çështje terminologjike, un nuk preferoj me folë për korrigjim, se në nocion si nocion është konteksti negativ. Shtetet duhet me përcaktu vjetë kufitare me zveti, e ka nocion tjetër në mardhënjë ndërkomtare, dhe besoj që institucionin bajnë logari për atë punë, ajo është përgjithësi institucioneve legale legjitime të Republikës Kosovës, është në kompetencë të qytetarëve të Republikës Kosovës, që përmes të zgjedhurve të vetë të kenë edhe konsideratën për të çështje që duhet të rrëmbullaksojnë shtetë fronësinë e Republikës së Kosovës. Kështu që janë çështje që ekskluzivisht nuk takojnë institucioneve dhe poplit Kosovës, ne nga anë është mund vetëm të përcjellim atë situatë, mund të jemi mbështetës të asaj që ka është, edhe jemi mbështetës të asaj që ka është interesi i poplit Kosovës, Republikës Kosovës në kontekstin e asaj që ka është shtetë formësimi, për faktin që historikisht kemi qenë të kyçun se cilin formën e vetë në atë që ka është shtetë bërja e Republikës Kosovës, kështu si që është në moment dhe me atë që ka nevoj të rëmbullaksohet. Do, mendon që të të arritë marveshja, Kosovë-Serbi? Shqipni shtash, ne kemi përvojën tre dekadëshe si Maqedoni e Veriut të ngujum në pretendimin se emri i shtetit është hyjnor dhe nuk ndryshohet dhe mbetëm të ngujum për tre decenje në proceset integrative të vendit kundrejt raporteve me fqinjë, veçanti atë lindor dhe jugor, për të kuptu në këtë përbërje të shumicës parlamentare dhe të qeverisjes që duhet me i gjithë një njëje, një zgjidhje gjitha ti problemi, që me dalë për e ti ngërqi dhe me hapë rrugën tonë euroatlantike, në fakt që edhe ka ndodhë që të hapim bjatë përvoj, zdo mend që ka nevoj për dialog, ka nevoj për bisedime dhe ka nevoj për zgjidhje përfundimtare, por ajo zgjidhje të jetë në interes dhe në pranushmëri të dy palëve. Nuk ka zgjidhje nëse nuk është e pranushme nga gjithë pjesëmarrësit në atë debat për zgjidhje. Po dalmi prap te Maqedonia atje. A u bën bashkë shqiptarët në zgjedhjet e fundit në Maqedoni? Po në kontekstin e asaj çka është jeta politike dhe veprimtaria politike nuk është mirë edhe me u bë bashkë në kuptimin e një subjekti. Sepse në pluralizëm ka nevojë për oportunitet, ka nevojë për të pas opozitë. Ajo opozitë duhet të jetë konstruktive, duhet të jetë aktive, pjesëmarrëse në gjitha proceset. Mbi atë aspekt, mendoj që nuk ka nevojë që të jemi në kuptimin e përbashkimit në një subjekt. Në proceset zgjedhore ka pas nisma për të bë bashk, dhe në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe ato lokale, disa subjekte kanë qenë të përbashkuar në koalicione parazgjedhore. Mirë për fat keq, nuk u zgjati shumë, për shumë shpejt, dhe me tha, bën shpërndarin e vetë në intereset e ngushta partijake, dhe u ndanë në subjektet bazë që ishin, dhe
kjo flet për jetën politike dhe si për nivelin e komunikimit politik tonë. Atje për mbi gjitha mendoj që janë parakushtet që për vijat e kuqe, nëse flasim, nëse për atë që ka janë interes strikt kombëtar, ka disponim që subjektet politike të jenë të bashkërënditur në ato që ka janë artikulimi i kërkesave apo veprimeve politike që i bëjmë atje, pa marrë parasysh qasjeve ndryshme që i kanë subjektet politike në kuptimin asaj që ka është artikulimi politik i subjektit, ne atë punë respektojmë gjithsesi mendimin ndryshme, zatën për atë edhe luftojmë që të ketë opozit konstruktive dhe barvajce, e cilja dhe të mundet të shtyje atë pjesë të procesit i cili mbetet i pa realizum, themi kushtimisht, nga shumica ose nga pushteti, sepse ajo duhet tjetë korektori i pushtetit, ajo duhet tjetë përmirësus i pushtetit, sepse duke qenë pa opozit, pushteti rizikon të humbë fijen e vetë, të humbë sensin për atë që ka është përgjegjësia, dhe është punë e mirë që kemi edhe opozit. Unë me qef kësha shku me blog port marketingut, me i falendru pak produktet vendure, të i sigurisht prurë produktet vendure. Gjithsesi. Marketing, këthemi pas pak. Jemi shumë të e prurë të port marketingut, bashkë me kryet parlamentarin tunë, Talat Gjaferi, që i falendrujmë shumë. Po thamë tunë se i shqiptarë burë. Falendrujmë produktet vendure, është M-Teknologi, Rostem Pasulli, Mabe Tech Group, falim diri shumë, dorë të kiti sigurisht. Bikolla që e prodhën ujë Alpe, prodhën vendur 100%, falim diri shumë më beti. Aurora Group, SHPK që bën shqitja në ndërrimin e banesave në Mitrovis, sigurisht dorë të kiti edhe për këto. BSB Outlet që bën shqitjen e patika dhe pumav këtu në Prishtin, falim diri shumë BSB Outlet. Edhe mobilje Kolos Interior që e ka regullu skenografin të u, dorë të kiti edhe për këto sigurisht. A të përqenë Azili? A e konë Azilant në erë? Për fatë mirë, usë këmë qenë Azilant. Ku? E konë të atju që të jetë të në... Po shka shumë varet loj i Azilit. Po i përshamë të shko njëri atje Azil edhe i banë letrat i thirë shpijes ma mundë të kur. Nuk nga rinë bukë e këtush. A i joni nuk konë Azil. Êshtë hikje. Hikje, hikje. Për di për kështë njona? Hikje është, nuk është Azil. Në hikje është... Në hikje është... Në hikje është... Në hikje është... Për edhe? Punë qëtër që i kanë dhe mbrojtje... A nështë ta i bën letrat, zvjenë mo? Për e bën mirë më spartë. Bravo! Sonte në kanonë dhe tri më në shëshru, janë grupi trimve, Geta Orba, Let's Do It Kosova. O kjo në për njëmë, sigurisht për dojtë të pitje. Qka për në thëni sonte, organizata ju me qka mirët konkretisht? Ne si organizat operojmë që prej vitit 2012 kemi funksionin dhe më thanë apo misionin për me mbrojt, me rujt, më kujdes për mjedisin, me rujt filerat natyrore që i kemi edhe me problemet që paraqiten gradualisht dhe më thanë me u mundu me i zgjidhë. Ne këtë do më thonë e kemi mësu shumë mirë edhe ne nuk jemi azil në këtë qështje, do më thonë nuk i këmë kësoj qështje edhe së bashku pra mundohemi gjdo herë një përfshit gjitha strukturat pa marë për arsysh pozitat me një fjallë krejtë shoqërin që egziston. Kjo për arsye se problemet zgjidhen me letë pra do më thonë kur jem dë bashkum. Edhe tjetra është që të gjithë ka nevoj me marë mësimin që kemi marë na, dhe më thonë, gjdo është dikush mëson pra prej dikuj. Bravo! Shka, kini me kujtë konkretisht? Falënderit që nga ka ndëru pra me pranin sën të kryesuesi, kësha dashtë me pyta ka mujtë me vrejt deponit kur ka ardhë në pikën kufitare, dhe më thonë, prej Macedonisë të na, se atë kemi bo gogja aktivitete disa herë. Po shifni në Balkan deponit për vrejnë ku do, gjekundi, edhe këtu të ju, edhe të ne, edhe më gjërë në rajon, për faktin që deponitit trejtojnë vetëm brenda oboreve tona, dhe perceptimi për pas të regullu me oborin, nuk bajmë lugari për jashtë oborin, sepse më duke si kur për kam betë dhe është ngullit e perceptimi i ishë sistemit. Gjithë shka e jona dhe asë gjë e jona. Në kuptimin, e jona është e që më është mbrenda mureve,
Ajo që është jashtë mureve, dikujt tjetër që nuk i përket askujt, në fakt është e gjithkujt përgjithësi, dhe s'do mend që ne si bartës të institucioneve, funksioneve, kemi ndoshta përgjithësinë më të madhe për organizimin e rregullimit të kësaj çështje, por mbi gjitha nuk e bëjmë atë pa ju. Bravo. A je nervoz, kryepara me tom? Për shembull te shtëpia, po është nervoz me shtëpisë? Po te shtëpia s'kam arsye me u bë nervoz. Se... Në kuvent po? Edhe në kuvent jo, po ka momente që ndoshta për imëci mundem me u bë më tepër nervoz se sa për një punë shumë më të madhe që shumë ndoshta, po. Për shembull, a mundesh më na shpjegon ai diçka që e bën nervoz? Për çdo një veprim i imë të themi kur flasim për parlamentin në kuptimin e provokimit që pretendojnë me bë deputetët, janë momente që ndoshta mund të ndikojnë reagimin tim. Për faktin, nga natyra, shumë kush më përjeton si njëri agresiv, si njëri që jam i vrullshëm, edhe në fakt jam edhe i tillë, edhe me horoskop jam dashur. Me horoskop jam dashur dhe i bi murit me kokë, po është çështja që nga ajo natyrë mendojnë njerëzit që munden lehtë me më provoku. Dhe nuk provokojnë veprimet e rënda të mëdhaja, sa për shembull ato imcit e ignorancës së ulët që mundohet dikush me bëj ignorim të ulët, dhe ajo është që ndoshta në momentet nxjerr nga takti, por mbi gjitha jam njëri i kontrollueshëm edhe në ato situata që nuk lejoj të merrej stuhia e ignorimit apo ignorancës së shprehur në çdo situatë. Po kthehemi prapë te Maqedonia. Ishte para disa dite seanca e gjykatës të apelit për grupin Kumanova. Po shumë tash ajo është seancë e hapur e shkallës dytë ku trajtohen ankimimet e palve. Është publike dhe është kompetencë për cilën si institucion flas nuk e komentojmë për shkak se janë pushtetet e ndarë. Mbi gjitha palët kanë edhe mbrojtësit që i kanë dhe kanë prezencë publiku në procedurë, kështu që sa do pak gjitha mosbesit, dhe me tha, anashkalojnë me prezencën që edhe me publikum që e ka puna e apelit, dhe zdo mend që duhet me shfryzu gjitha elementet dhe të dhanat që janë në favor të palve të dëshkume, që të mundet të reflekton dhe të rezulton me përsëritje të mundshme të procedurës. Mbi gjitha institucionet përkatëse që janë deklaru që ka hapësirë edhe për angazhim të faktorit ndërkombëtar, nëse jo në formën e drejtë për drejtë, por mbi formën e mbikëqyrjes dhe konsultimeve, gjë që mendoj që mund t'i shfrytëzojnë, domethënë, edhe palët, po edhe institucionet. Është çështje mbi parimet e ndarjes së pushteteve që nuk debatohen përderisa është në procedurë. Besoj e di që shqiptarët duan shumë gjithka, sidomos Kosovë. Këto e di besoj. E ke po. Për shtypjet e në ato që kanë respektin e duhur, aq sa edhe unë e kam respektin për gjitha ato, kështu që ajo është çështje ndërsjell, nuk mund të jetë ndryshe. Sonte është një plak 80 vjeçor ka ardhur më dëru. Sigurisht është Aziz Morina e ftu me dorë të kitë. Hajde. Të kom, e jemi jetë në të mërë. Të jemi jetë në të mërë. Ne më në temë personal, e në zdenishit, një miljoje, sa të pakashmë. Qa është jetë? Aha. Bravo! Edhe gjithë mund këni edhe në kontribut dhe veçant, e mërë, po që gjithë mund jetë gjatë. Urna Basazis! Bravo! Dithë jamër Basazis! Sonë të ju ku mërëdhen, mu përshëndet edhe me nderuë zëtriun Talat Gjaferin, kjo parlamentarin e Maqedonisë, i cili ka dhe një kontribut me marë shëshnin e vetë, edhe e përshëndetën për zemërsisht. Jo veqën e veqë të gjithë. Bravo!
Çka të ka përqy ma shumë, sigurisht zyrtarizimi gjuhës Shqipe? Po, nuk di çka nuk na ka përqy neve të këta. Ka dhonë një kontribut, ka njëk bara me neve dhe mirë, po nuk ju ndërzu kur, dheri sa ja kanë rritë qëllimin. Çka kime thonë një mesaj? Jemi të knoqëm me këta. Do të vazhdojmë kemi... Së diku me adhona të marrë më tepër. Bravo! Kërë parlamentarë, dy fjallë, është 80 vjeqarë, është Aziz Morina, është erapsër. Sa ndë ka posë që e me ormët po? Që gjërë dhe djetë. Falenderoj për nderin që më ka bëme edhe pse në moshtë syme. Falenderoj për mundin që ka bëhet që me erderi këtu me respektu. Për jetë ju familjarisht jeni të respektu në të ndërun. Dhe dhe është zoti që gjithë si popë o si kompë të arim në cakun që kemi përcaktuar në këtimi tonë. Të jemi zbashku shpirtnisht, të jemi bashku bashkë gjithë atje ku pretendojmë në një Evropë të madhe të bashkume, që t'i thenë mitet e madhështive të Balkanit, sepse mjaft kemi qenë në Vorbu të përkufizum me gjithë tërkëqia që ka mund me i sjell e kalumja, për gjeneratët e reja të krijojmë një mundësi, një hapsinë, të dalun në sipërfaqe, të dalun nga ajo Vorbu, për perspektivë të së ardhmes tonë më të ndritur, të gjeneratëve tonë dhe të pasardhësve tonë që dhe të vinë. Ne, unë e moshën e shtynë si shtatë zëtërio kryetari, që 60 vjetë me rapsët e kemi ju me imunu me ruë atë traditën tonë, historinë tonë, vujtë tona, herojtë tonë, dëshmorë që kanë ranën, mësë me harruë asë kur heqë, e deri me tani kemi kalu mirë, ta shëndalë do këngë ma treja, ma të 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 rashkinimi të tonë, dhe ato nuk harojnë kur, dhe për këtë gjeneratën e rejtë do t'jenë në thërëfys, sa do që tendencat janë bashkohore, ndryshe, për asaj që ka qenë e kalumja jonë, por mbi gjitha të rashkinimia nuk harojt dhe jeton bashkë me ata, dhe t'jeni cigur që ata e për cjevën me të rashkinimi. Kur jemi të historia popullit shqiptarë, nuk guzojmë anë ashkallu kurse si Hasan Prishtinën. Hasan Prishtina ka vendin e veçantë në historinë tonë, jo rrasisht shkupi i vjetër e ka ndërru me vënjen e bustit të Hasan Prishtinës në qendër të shkupit, dhe jo është kujdesi për atë që e kemi obligim gjithë si gjenerata, për të përkujdes për ata që kanë friju dhe që kanë mundësu që nësot jemi këtu, me obligimin që për të punu pak më shumë se ata, që të mundësëm një të ardhme më të ndritu për gjeneratat që vinë. Unë shoftu edhe në publik, mikun tim, Mehmetin, në të për ne është i njohur në Maqedoni, në Shkup, bashkërëndisim gjithë veprimtarinë e përkujtimit, jo veç për Hasan Prishtinën, për për gjithë ata që kemi arritë për t'i respektu dhe për t'i çmu në trojet tona, i bashkërëndisi veprimet dhe Mehmeti është prezent në gjithë evenimentet që bëhen dhe që ndodhin në atë pjesë të trojet. Ja shmjëllon pak fjallin, sigurisht Mehmet Prishtina Arsonte është familjar i Hasan Prishtinës, do të vidje vërdo. Qëka kini pyetje, Mehmet? Faleminderit shumë që jelle. Unë përshëndes kryetarin e Maqedonisë Veriore, mikun tonë, zotin Tele Gjaferi, dhe për të plotësuat qëfar u tha, kisha vetëm me thonë se pa Kongresin e Monastirit, Shlirimin e Shkupit nga Hasan Prishtina dhe Patriot tonë, nuk do të kishim masisit e 8 nëntorin e Vlorës 1912-ës, kështu që e qëndronë, dhe unë i kam një pytje me dy nën pytje, bazuar në mvjenkesht, a thëmë, cirkun politik si në Tiranë, si në Prishtinë, që është të kalu në këtë periud kohore,
Cili është cilësi i suksesit të elites politike apo strukturave politike me impaktin e ty në drejt për drejt në Republikën Veriore të Maqedonisë, cili është roli i individit apo i liderit, dhe ne dëgjuam edhe e tha edhe kryetari i kuvendit pak më herët gjykimin aktual që po ndodh, kërkesa e të cilve ishte që të ketë një mbikëqyrje apo monitorim ndërkombëtar, edhe pse dim se shteti Maqedonisë është shteti konsoliduar, praktika të tilla ka këtu, por unë do e porosisja si kërkes në sensin e frymës Hasaniste edhe kryetarin e kuvendit që të jenë vigilent dhe të jipet mundësia që drejtësia të shkon vend në atë rast, të shterën gjitha mundësit juridike, që të jipet mundësia që të keni mbrojtje dinjitetshme. Për ndryshe, i përshëndes, sepse Shkupi për mua është shtëpi e dytë, sepse ishte edhe shtëpia e Hasan Prishtinës, rrugëtim apo kryq i gjitha aktiviteteve vendimtare të kombit tonë kanë kaluar në Përshkop, Shkupi i Justinianit, Shkupi i Nancë Terezë, Shkupi i Hasan Prishtinës, Shkupi i Shqiptarve sot. Më thonë, prapë jo përkujtoj pyetjen, cili është roli individit apo cilësi i suksesit të hecjes se Shqiptarën Maqedonisë për mua, po hecin rrafshin kombëtar më së miri. Bravo! Është e vërtet kjo? Me do mend me sqaru qelsë dhe me lyp qelsë, për pos përkushtimit që me përpikshmërime për mbushat e që ka buron nga obligimi i marrjes së përgjithësive prej qytetarit ose prej qytetarëve, prej votuesve, prej popullit. Atë përgjithësi janë marrë prej popullit. Dhe ajo do përkushtim për realizim të asaj që ka është përgjithshmëria. Do qetësi në vendimmarrje, gjakftotësi, dhe do vizion për atë ku është e ardhmja, jo me u ngulfat në të kaluarën. Thash në fillim që po harrojmë të kaluarën, rrezikojmë të na përsëritet e kaluarën. Në me thamë, duke mbajtë mend atë që ka kemi kalu, duhet të se ndërtojmë ajo që ka është e ardhmja e gjeneratave të reja, pasardhësve tanë që vinë mbas nesh, dhe mbi gjitha disiplina në kryerje të detyrave të marra mbi supe, se cili individualisht dhe s'do mend kolektivisht si subjekte që jemi organizu, kudo që jemi të organizu si subjekte politike, me i marrë përgjithësit për ato që kanë qenë programet, ose përcaktimet programore të subjekteve me cilët kemi dalë para popullit tonë për me kërku mbështetjen në votim, për të rikthy me punët e kryme për atë që kemi marrë përgjithësi. Për rastin thash që është deklarimi institucioneve, atje që ka gatishmëri me pas konsulencë ndërkombëtare, për faktin që mbi normat ndërkombëtare nuk mundet me pas ndërhyjmje të faktorit ndërkombëtar në një proces të tillë, për faktin që do të duhesh të reflekton ose të merret si ndërhyrje e vendit tjetër, ose si protektorat, për faktin që gjitha vlerësimet janë që institucionet në vend janë funksionale, janë në nivelin e organizimit të duhur. Dhe çdo ndërhyrje anësh në kuptimin e marrjes së përgjegjësive për zbatim të një procedure, do të nënkuptohet me parimet ndërkombëtare që ka të bënë me protektorat, gjë që nuk mund të bëhet. Por konsulencat ndërkombëtare janë mirëseardhura, unë mendoj që OSBE-a si institucion i sigurisë që është prezent në kontinuitet në vendin tonë, nga afër drejt për drejt, po e përcjell gjithë procesin i cili më së ndej bartë edhe informimin e duhur për gjithë faktorin ndërkombëtar i cili duhet të ketë informacionin e duhur për procesin si shkon. Procesi është i rëndë, nuk është proces i lehtë për ta përcjell, s'do mend që pasojat edhe për të dënumit janë maramendëse të mëdhaja, edhe për familjet e tyre. Për atë arsye, mendoj që duhet me bëjë gjitha përpjekjet që rezultati i fundit tjetë ajo që ka është e vërteta e gjithë ati procesi dhe e ati veprimi
që ka ndodhë, atë kemi obligim ne si institucione ta sigurojmë pjesëmarrjen e çdo njerit në proces, që të mundet të ketë informacionin e duhur nga dora e parë, dhe më thëmë më sjetë çështje e trillimeve apo thashë thëmeve që do të interpretohen nga qarqet caktume që normalisht jo rallë, dihet edhe të keq përdoret një situatë e tillë për intereset të caktume të cilës do qëftë sferë të interesit tjetë që keq përdoren të situatë. Kështu që shpresojmë që t'jemi vigilent gjithë ne atje që kjo situatë qartësohet deri në fund. Zaten edhe në bombat në fillim të procesit, shpalosi i bombave ka marrë përsipër që do të duhet me nxjerrë të vërtetën deri në fund çka ka ndodhur në Kumanov dhe si ka ndodhur në Kumanov. Dhe këto janë çështje derisa është procesi, mos me i komentuar dhe është përcaktim institucional që nuk duhet me i komentuar se merret si përzierje e pushteteve në kompetenca të tilla, por mbi gjitha debatin e duhur që duhet me e bërë ne si institucione, e bëjmë në këtë nivel që duhet me e bërë brenda për brenda, por pa publik. Më thë kjo është çështje për cilën realisht flasim se në çfarë forme duhet bëhet intervenimi apo përcjellja e gjithë procesit në rrjedh i cili është sot në shkup. Për mua shqiptarët në Maqedoni e kanë dhënë provimin e integrimit brendshëm, i cili është para kusht apo para hapi integrimit edhe jashtë, që unë e shoh një sukses në fazën e integrimit, integrimeve euroatlantike, evropiane, dhe ne do të marrim si shembul këtë, si shumë shembuj tjerë pozitiv, ju uroj sukses dhe ju falimderit shumë. Falimderit. E kështë mi përshëndet, Aziz Borini, dhe kështë mi shku me blok të dy të marketingu, dhe kështë mi këthuj prapë në pjesën e fundit. Marketing, këthemi pas pak. Jemi këthuj për e blok të dy të marketingu, bashkë me kërë parlamentarën Talat Gjafeje, që falimderit shumë. Falimderit. A pe kalujem pak në temën në relaxi, masi e fundi emisionit? Unë e kam një luj biz, luj me... Nëse të pëlqe, prallu, nëse ju... Ska problema, se... Hajde, unë jam zëshpi je, për ti qesën e dur t'i bore. Ja më rëhonin se jam i safiri qesën... Ja më rëhonin, kurse bom në një mështënë. Hajde, më rëhonin, lëhonin. Shlirë si jallë. A veç pësëm ordrani. Shme shë asë zëgutin. Do të vjetë, do të vjetë, nesë, rëndim, s'ka të nëmë. A po zhjitë si vjene e rëmë, s'dijet? Mi dhe i vjene nesër. Shka po t'im kuvendim e që shini? Mirë me bukur. Që shpesh ku i se onë, son? A, po më bëjë. A po t'kujtuhet kërës pa më shëvi? Fjallimin atje në kuvend. Ja, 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 ja. Që shi kini punë t'ju me zhjitë atje? Më zhjitë një? Ku shvitaj? Pendarovski, a? Vazhdoj, vazhdoj, se shumë. Që të nësë gojë këpëti? Së më shtu, e? Po s'ka shku allo? Bravo! Të mujta? U kry? Para e ndjasht me mund dikush edhe mund, se shtash. Gjithë të u, bravo! Ti kuftu edhe të ponat? Bukur e kemë. Janë Shqipojnat e Gollokut, vinë nga Gjiloni. E kushtë ka tregu që i edhurej? Që është të kumni. I fëtujmë, hajde! Thank you.
Jemi këthy bashkë me kryeparlamentarin Talat Xhafin, dy fjalë për shqiptarët e Gollokut. Shkurt. Shumë e them rregullueshëm punë e bukur, tradicionale, burimore, gjatë që ne nuk na mungon në atë pjesë ande, në thejë kemi trashimi dhe është mirë që edhe të që në tri për barti në atë. Si të më sabri ju me të parë? Trashimi, po është është që vjeshtë. Që përdo me orë më të përshëndit, halë sabri shtë. Vjeshtë, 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 vjeshtë. Qelja të punë, më lorë. Mirë se në ke orë. Unë vetëm, bashka vetëm dhe fjallë. Ta përshëndes kryetarin është privilegj për Shqiponja të Gollokut bashkë me Valltar, të jemi në emisionin e ju. Do është zoti pas 4 vite, mandatin e arshëm, Shqiptarët Maqedonit a kënë përveç kryeparlamentarit, edhe kryetarin, edhe një vjetë e gjithë ka me të mandat. Okej, okay, mandatin tjetër. Edhe unë e kam një diçka që të e kom pregatit, falendrem, zotri Talat Xhaferi nga stafi e emisionin Këshia Show për kontributin edhe në çështjen kombëtare. Me datë gjithë sigurisht. Edhe gjithëhorba sigurisht kom na dhuruar diçka. Dhurata simbolike, po mesazhet janë të mëdha, pasi që ne e pasqyruan suksesin që kemi bërë gjatë muajve dhe kemi arritur me udhëheq rreth 200 shtete në botë ku kemi më organizuar për 27 shtator ditën e pastrimit. Edhe një për ty. Faleminderit shumë. Kre parlamentar, ma mi se ka që së ne mbyllme, a? Vesh me të falendru shumë që gjithë e ku me qenë pjesë marës në emisionin tërë. Falenderit edhe juve. Pa shëndirë, privilegjë dhe respekt. Ishte knarëci për mu me qenë bashkë, në një emision ndryshe për asaj që mi mësu me qenë prezent para publiku, për faktin që jo gjithë një flasën për politikë dhe për tema serioze, mendoj që edhe ne jemi pjesë e poplit dhe jemi njërës të prekshëm si gjithë kush, pa marë parasysh funksionet apo dhe tyra që bartim, dhe atë më shpesh duhet me praktiku me qenë sa ma afër poplit tonë, sa ma afër njërzve tonë, sepse funksionet është vetëm ajo që është momenti dhe kalimtarja, ne jemi pjesë e poplit dhe ku kthehemi pas dhe tyrave. Bravo! Me neve sante, Talat Xhaferi, kryeparlamentari jonë, Shqiponja të Gollokut, edhe publiku, faleminderit shumë. Natën e mirë, ka qështë dhe përsa në të shimi javë tjera.